Deri të premten, 813 persona që kanë vuajtur dënimin përfituan nga ligji amnistisë dhe fituan lirinë. Drejtoria e Burgjeve dha detaje për personat të cilët u përfshin nga kjo amnisti. Deri më tani kanë përfituar lirimin e menjëhershëm 813 të dënuar dhe paraburgosur, të ndara si pas institucioneve të ekzekutimit të vendimeve penale në vendin tonë, kemi këto të dhëna. Institucioni do Jordan Misja kanë përfituar lirimin e menjëhershëm 7 persona, nga cilët 6 bura dhe 1 femër. Institucioni në Vlorë, 10 në total ka qenë 10 të paraburgosur. Institucioni Minepeza, 6 të paraburgosur. Në Lezhë kanë përfituar lirimin e një menjëhershëm 134 të dënuar. Në Burel 25, në Tepelen 7, në Peqin 152, në Lushnjë 77, në Vaqar 54, në Rogozhin 64, në institucionin Alidemi 82, nga të cilët 25 kanë qenë gra. Drejtori përgjithshëm i Burgjeve, Zoto, tha se gjithë procesi eci në normalitet dhe nuk u shënua asnjë incident.